Nuk ka ende baza për negociata se si të përfundoj lufta në Ukrajin, thot Rusia, ndërkohë që bisedimet e paqes po përfliten gjithnjë e më shpesh që pasi Donald Trump fitoi zgjedhjet presidenciale në SBA. Nuk ka ende bazë për negociata, tha zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov për gazetën Izvestia, duke përsëritur qëndrimin e hershëm të Moskës. Shumë vende kanë deklaruar gatishmërinë e tyre për të ofruar territorin e tyre, dhe ne u jemi mirë njohës të gjithë atyre për një vullnet të tillë të mirë përfshirë Katarin, tha zëdhënësi i Kremlinit. Katari ka ndërmjetësuar disa kthimet fëmijëve Ukrainas të dërguar në Rusi nga zona e konfliktit që nga fillimi i luftës. Valentina Matvienko, kryetarja e Këshillit të Federatës, dhoma e lartë e Parlamentit të Rusisë, tha ndërkohë hënën se mund të ketë përpjekje për të filluar bisedimet e paqes me Ukrainën në 2025-ën. Në fund të nëntorit, burimet i thanë agjencisë së lajmeve Reuters se presidenti rus ishte i hapur për të diskutuar një marrëveshje armpushimi në Ukrainë me Trumpin dhe mund të binte dakord për të ngrirë konfliktin përgjatë linjave aktuale të frontit. Forcat ruse kontrollojnë rreth 20% të territorit të Ukrainës dhe kanë avancuar kohët e fundit me ritmin më të shpejtë që nga fillimi i luftës. Por Kremlini ka thënë vazhdimisht se nuk do të negociojë me presidentin Zelenski nëse Ukraina nuk heq dorë nga ambicia e saj për t'u antarësuar në NATO dhe nuk tërheq trupat nga territoret që tani kontrollohen prej Rusisë. Kievi, i cili të martën, deklaroi se nuk do të kënaqej me asgjë më pak se antarësimin në NATO për të garantuar sigurinë e tij në të ardhmen, ka thënë gjithashtu se nuk kompromenton territorin e tij. Me premtimin e Trumpit se do ta çojë luftën në një fund të shpejtë pas marrjes së detyrës në janar dhe emrimit të një të dërguari për Ukrainën që favorizon ngrirjen e linjave të betejës, shqetësimet po rriten në Kiev dhe mes aleatëve se kushtet e çdo pakti të mundshëm armpushimi do të favorizonin Rusinë dhe do ta linin Ukrainën në një pozitë të pambrojtur. Administrata në largim e presidentit Biden, mbështetësi më i madh i Ukrainës, ka kërkuar të forcojë Kievin përpara se të largohet nga detyra, duke lejuar Ukrainën që të përdorë raketat e saj me rreze të gjatë veprimi për të goditur Rusinë. Të hënën në lëvizjen e fundit të ngjashme, administrata Biden miratoi edhe një tjetër paketë ndihme ushtarake për Kievin, këtë herë në vlerën e $725 milionë.